Shikues të Edicioni News, miq të Edicioni Veror, përshëndes dhe mirë se vini. Jemi bashkë si çdo pasdite tjetër për të ndarë këto minuta me historitë e plazhit, me personazhet që kemi zgjedhur për të ngacmuar ndoshta dhe për të rrëfyer më shumë në çdo aspekt të jetës së tyre, si nga pushimet, ashtu edhe nga karriera. Pas pak do të jetë me mua Jonida Shehu, gazetarja simpatike e dashur për të rrëfyer gjithë momentet e saj ndoshta më të vështira. Por këtu është në plazh, kështu që s'do mungojnë as pyetje dhe interesi për sa i takon familjes së saj me cilën po kalon këto ditë pushimi, është në përfundim të pushimeve. Ka qenë një ditë e vapshme me temperatura shumë të nxehta, por kemi staf që do të freskohet edhe për më tepër, nuk i trembet as pak legjendave. Peshkaqenit për shembull. Në Jalës, zhytur fjorda Llukmani për të përftuar gjithë atraksionin dhe speciet dhe bukuritë natyrore që gjendet në shkëmbinjtë e Gjirit të Jalës. Shihni këtë material. Kam ardhur në bregun e famshëm të Jalës, tek Folie Marin, për të provuar eksperiencën në ujë me oazin blu, që edhe nga emri më intrigon shumë. Përshëndetje, si jeni? Si ja kaloni? Mirë se ju gjej. Instruktor padi i oazit blu. Përshëndetje, Adriatiku, dive master padi, oazi blu. Adriatiku që zhytet në ujërat e Jonit, kështu do të mbaj mend. Edhe kjo goca bukuroshe? Unë jam Biona, jam open water, padje, 17. 17 vjeç. Ku janë këto 17 vjeçarë që bëjnë gjëra të tilla? Aman, shtohuni sa më shumë. Kur ke filluar zhytjen? Për herë të parë jam zhytur 13 vjeç që e kam provuar, domethënë, në këtë plazh dhe kursin e kam për vitin e kaluar. Fillojmë zhytjen nga bregu, avash do arrim në një relief shkëmbor shumë të këndshëm në nënujorë, i cili përmban, mos themi, gjithë llojet e peshqve të mesdheut, një pjesë të madhe të tyre, nuk kanë përmasa shumë të mëdha, por janë në tufa të vogla. Në 11 metra mund të shikojmë një amfor, e cila është e kalcifikuar në shkëmbë. Shqyqysh zotit ka ngelur atje sepse është e kalcifikuar dhe besoj se ka arritur ta marrë njeri. Plus është dhe fshehur dhe shumë vështirë për tu pat. Në 13-14 metra ndodhen edhe një 2 pine nobilis. Është shumë e bukur dhe kanë përmasa, është një çift, janë të dyja bashkë në një shkëmbë në nënujorë. Dhe është një nga gjërat më të bukura kur e shikon kështu kur i afrohesh. Ndodhë që pothuajse një pjesë e madhe atyre që provojnë për herë të parë frymarrjen automatik dhe marrjen frym me kokën në ujë kanë një bllokim psikologjik më shumë, sepse në gjithë jetën, të gjithëve na ndodh, edhe mua më ka ndodhur në herën e parë, të gjithë jetën tonë, kur kemi fut kokën në ujë, kemi bërë kjo na pengon. Por mjafton 3-4 minuta, 5 minuta praktik që ne ta kapërcejmë këtë. Mbas komunikimet gjatë zhytjes janë e para që tregon që gjithçka po shkon në rregull. E dyta, nëse do të ngjitesh lart, e bën me gisht përsipër.
Në qoftë se do të ulesh poshtë, e bën me gisht për poshtë. Nëse nuk ndjehesh mirë, e tregon me dorë që jam çka, domethënë. Nëse ke një problem, e tregon çka veshi për shembull, ose çka maska, nëse ka futur ujë. Edhe tjetër harrova ndonjë? Po, ka dhe disa shenja të tjera, siç janë, mbajmë këtë nivel, ecim në këtë drejtim, ka diçka për të parë, shiko, ka diçka për të kopjuar, shiko mua, këto janë disa nga shenjat.
ishte një eksperiencë shumë e bukur. Unë jam zhytur vetëm një anije, po yll deti aq të madh s'kisha parë ndonjëherë. Atëre, jo vetëm yje, po ka shumë të ndryshëm. Të ndodh që të kapësh fenomene gjatë përvojës. Fenomene të ndryshme, shtektime, fenomene të çiftimit apo gjëra të tilla që janë shumë të bukura dhe nuk mundet që Kimi të ngeli mendja të kohën o but. Më bëri përshtypje edhe që mblodhen plerat, unë ndjeva shumë krenare për veten edhe për ju bashkë, që janë njerëz të tillë me iniciativë që pastrojnë detin. Ajo komardarja për shembull ishte goxha e madhe dhe plastike, qelçi. është puna ashtu që ta mbrosh një diçka, duhet ta duash. Dhe që ta duash, duhet ta njohësh. Unë ju falenderoj shumë dhe sugjeroj çdo person që kalon në Jalë të bëjë një xhiro të çunat sepse është super eksperiencë zhytje. Faleminderit. Si e lam? Okej. Nga këto imazhe fantastike me bukurit natyrore që ekzistojnë në bregdetin tonë, por shumë pak i njohin dhe eksplorojnë, unë kam shumë kënaqësi të kem këtu bashkë me mua Jonidën e rikthejmë në Drimadhes. Pse na i braktise këtë vit? Na ike në livadh. Po, ikëm në livadh sepse donim një gjë pak më të mbledhur që ti kishte të gjitha gjërat brenda. Edhe gjetët një hotel që hotelin tipik për pushime familjare, që nuk ishte në Turqi, sepse mua nuk më pëlqen Turqia shumë e nxehtë. Dhe tham ta provojmë njerë dhe nuk jemi fare të zhgënjur. Dhe nesër ikëm fare nga kjo zonë. Mbyll pushimet për fare. Mbaruan pushimet. Sot është dita fundit dhe ta dish që i kam lënë plazhin për gjysmë. Po e di. Që të bëja gati gjithë grupin. Grupi babi. Domethënë kemi babi goca, po. Edhe Babin kemi s'e lënë di plazhin që në orë nuk do të dali, babi nuk është kristali që unë ta marr dhe ta nxjerr. Nuk do të dali. Domethënë kanë nga ata njerëz që punojnë mbrapa, kanë nga ata njerëz që punojnë para, secili ka pozicionin e vet. Po është gjithashtu në media. Edhe në media. Perëndimi është fantastik. Perëndimi është fantastik. Ne faleminderit që më solle, domethënë me këtë perëndimin e Drimadhes nuk krahasohet asnjë gjë tjetër. Ndërkohë nëse kalojmë një plan tjetër, diçka po përgatitet aty në plazh, jemi të mirë informuar në lidhje me një surprizë. Ty kur ta kanë bërë propozimin? Si ta kanë bërë? Unë propozim për martesë nuk kam marrë, Eni, mos të duket çudi, domethënë mua më kanë bërë propozim për bashkëtesë. Dhe nuk ka pasur kështu. Duhet të ketë një ndryshim shumë të madh, domethënë kur po shifja gjithë këtë gjën edhe po më shpjegonin pak çfarë po ndodh aty. Një djalë me një vajzë që kanë 13 vjet të dashuruar edhe të lidhur dhe ai djali ishte akoma shumë në siklet, pavarësisht se ka 13 vjet me këtë gocën, ishte në një emocion të jashtëzakonshëm, do t'i propozoj për martesë. Bravo, më pëlqejnë këta njerëz. Nuk më propozoj fare. Do vishta të rim nga unë? Tash po mirë, po vi. Bëjmë dhe një fëmijë me që... Jo, fëmija erdhi më vonë, domethënë fëmija, okej, kishte pak më shumë diskutime. Po propozimi unë nuk mbaj mend se ka pas një propozim, domethënë ishte kështu, ta shohësh njëri tjetrin në sy dhe të kuptosh që shiko, nuk ja vlen tani ti marr gjërat e tij, shpi po ri këtu fare, kupton se Dhe si ka ecur nga ajo kohë deri tani? Mirë, okej, domethënë nuk është kaq e thjeshtë të bashkëtosh me dikë, edhe kur e do shumë, sepse bashkëtesa ka ca vështirësira, domethënë ti e dashuron njeriu dhe e njeh në të njëjtën kohë me të gjitha gjërat. Kemi pasur ulje ngritje tona, situata, fëmia e ka përmirësuar marrëdhëniet, domethënë dhe thua me këtë do jetojmë gjithë jetën dhe kam përshtypjen që ndodh të dyja palme, nuk më ndodh vetëm mua. Po, momentet caktuara. Po, unë besoj që jemi shumë mirë. I ka thjeshtuar shumë gjëra, se ka vendosur prioritete, nuk ka më gicmice për gjërat vogla, pse kaloj miza, pse kjo këtu, unë këtë gjën e dua këtu, jeni në funksion të gocës tani të dy. Absolutisht në funksion të gocës dhe jemi gjatë gjithë kohës të impenjuar që të vëmë gjërat përpara. Nuk është e thjesht të rrisësh një fëmijë, nuk është e thjesht të mbash një familje, ti mund të menaxhosh veten tënde, profesionin tënd, punën tënde, të ardhurat e tua. Kur duhet të punosh për një gjë të madhe dhe afatgjatë, gjërat nuk janë aq të thjeshta. Kështu që duhet të jesh i qartë. Të paktën nga kjo anë ke qenë e bekuar, nga ana profesionale të dashur shumë ka qenë gjithmonë. Domethënë kur rianalizoj ndonjëherë them nuk më ka ardhur asnjë gjë e thjeshtë në jetë. Domethënë jam munduar shumë për gjëra. Ke patur disa probleme, vazhdojnë të jenë diskutuara? Nuk besoj që diskutohen më. Domethënë sa kohë
ka gjëra të reja. Domethënë ato problemet e largimit u diskutuan në momentin e largimit. Domethënë tani besoj edhe njerëzit kanë kuriozitetin të di çfarë do bëj unë në Patjetër që do flasim edhe për atë. Vetëm dua ta vendos veten, nuk besoj se jam i vetmi që jam pushuar nga puna. Unë nuk jam pushuar. Ti ke vetë dhe dorëheqjen. Unë kërkova dorëheqjen, më saktë. Okej. Nuk mora përgjigje, domethënë dhe kuptova që dorëheqja ime u aprovua në heshtje. Dhe mund të them që je edhe personi i vetëm që pas një dorëheqje ose pas një largimi rikthehesh brenda një kohe shumë të shkurtër në të njëjtin vend. Po, në të njëjtin vend, aq më tepër ka qenë një rregullore e pashkruar në Top Channel që ai që largohej një herë nuk kthehej më kurrë. Ti ne thëm. Dgjoj, edhe unë e dija këtë gjë, domethënë dhe realisht nuk e mendova nëse do kthehesha dot më në Top Channel dhe nuk është se e kërkova të kthehesha në Top Channel. Në gjithë këtë situatën e propozimeve këtu, atje, bëjmë këtë apo bëjmë atë, ishte edhe një propozim nga Top Channel-i, nga drejtuesit e rinj të Top Channel-i, se kjo vlen të theksohet, nëse do ishin akoma të njëjti drejtues është e sigurt që me një njeri që është larguar në mes të sezonit do ta kishin vështirë edhe të diskutonin sepse nuk është e këndshme nga të dyja palët. Ne në fakt nuk arritëm dot të sqaroheshim dhe kjo ishte gjëja që mua më mërziti më shumë. Po me unë pretendoja të kisha një lloj shkurtën, u sqarove, ke patur komunikime më që për incidentin? Po, domethënë kur dolën thashë themet nëpër portale, Rezarta më shkruajti mbas ca ditësh, tha seriozisht, domethënë gjithë kjo gjë ka ndodhur për mua, i thash jo. Nuk ka ndodhur për ty. Ti ishe qershi ambitor. Po, domethënë ti ishe thjesht një gjë e vogël që ndodhi aty. Një diskutim i vogël dhe drejtuesit e rinj të Top Channel-it më propozuan një gjë që unë në fakt doja ta bëja, pavarësisht se isha në diskutim me televizionet e tjera për të bërë gjëra të tjera, që sigurisht do t'i bëja me shumë qef, por nuk ishte ajo gjëja që unë doja të bëja. Ajo që ti do të bësh, dhe që na ngatrove prap, ke filluar dhe një podcast. Do të ta them dhe atë, ti do të gjitha për një herë. Shiko, do të t'i them shpejt, nuk do ta marr kohën. Jo, nuk është çështje e kohë, thjesht kurioziteti shumë i madh. E marr vesh, domethënë, unë mba 9 muaj me diskutime dhe me propozime dhe me projekte, formate e tjerë. U takuam me drejtuesit e Top Channel-it, me zotin Blushit. Më propozoi të bëja një gjë një herë në javë në prime time që të ishte një variant show. Dhe unë gjaj kisha... Do të shojmë në show? është një format show, po jo një spektakël. Domethënë nuk është një spektakël në sken. Bazohet tek intervista? Jo, bazohet tek atmosfera që krijohet. Domethënë janë shumë personazhe që mblidhen në një ambient që presupozohet të jetë ambienti im, dhe ata mblidhen aty dhe aty pastaj çdo të hënë, sepse ne kemi menduar që të transmetojmë të hënave në mbrëmje nga ora 10 dhe në orën 12 pa 5, domethënë është Vera Grabockë me Alketën. Kam përshtypjen nuk jemi në të njëjtin orar. Domethënë Vera me Alketën, me Dance with Me edhe me programet e tjera e mbarojnë pak më herët. Kam përshtypjen duhet jemi në të njëjtën kohë me Fevziun. Krijohet një lloj atmosfere, si të thuash, një fest private në një ambient ku të gjithë njerëzit ndjehen shkrehen aty. Shkriftohen, domethënë, se shkrehen nuk është fjala e duhur. Ke menduar personazhet që ndoshta do t'i vlenin këtij formati ose që ka akoma gjëra pa thënë? Shikoj, gjithmonë ka gjëra pa thënë, ose dhe ato gjërat që janë thënë varet se si rithuhen. E kuptoj. Dhe njerëz në veçanti që nuk ka më gjëra të pathëna dhe që ne nuk dim për Enin apo për Jonidën apo për X-in apo për Y-in, nuk ka. Domethënë Shqipëria është një vend i vogël, Tirana edhe më i vogël, ne dim gjithçka për çdo, po themi ose bëjmë sikur i dim të gjitha. Po kur njerëzit vendosen në situata me njëri tjetrin, për shembull ne të dy nuk kemi qenë ndonjëherë në ndonjë fest bashkë. Jo. Dhe unë nuk e di si do sillesh ti po të ishe në ndonjë. Do të ftoj. Me çfarë do të qerasesh? Se varet edhe me çfarë. Është surprizë, domethënë është surprizë, nuk mund të parashikosh të gjitha. Të jashtëligjshme jo nuk ka. Okej. Nuk ka të paktën në dukje. Okej. Kështu, pastaj nëse do flasim për podcastin, gjatë gjithë kësaj kohe, podcasti për të bërë një kohë të lirë për të bërë diçka. Për të bërë një sqarim, edhe vetë nuk jam shumë brenda botës internetit në këtë aspekt, pra të inkorporosh ose të fusësh televizionin, ta shohësh nëpërmjet telefonit, nëpërmjet internetit, pse kjo zgjedhje? Sepse është një gjë që është që po ecte, po kishte sukses, formate në YouTube ka pafund. Shiko, në shoqëri si ajo amerikane, edhe në perëndim, sidomos në vende shumë të mëdha,
ka funksionuar shumë, ndoshta edhe për faktin që njerëzit kanë shumë kohë të lirë vetëm. Dhe gjenden shumë shpesh vetëm në makinë duke bërë distancat largëta, apo vetëm në shtëpi, apo vetëm në zyrë, dhe kanë kohë të dëgjojnë me qetësi një intervistë apo një bisedë. Me thënë, jo domosdoshmërisht jetë në televizion, sepse ti nuk mund të kesh gjithkohës televizorin me vete, pavarësisht se po patet celularin ti i ke të gjitha. Dhe mua më pëlqente kjo ideja që unë të kisha mundësinë të intervistoja këtë doja unë, si të doja unë. Si e gjete këtë mundësi me vajzë, Elenin? Si e gjete? Shiko, nuk ka gjë të pamundur. Në me thënë, Elenin e gjeta, mora vesh që do zinte në Tiranë, që do të performonta. Kontaktova në kohën e dur, që është një muaj për para kur e mora vesh. Në fakt, edhe mua më ka dhënë një intervistë, pavarësisht se në Athinë, me pyetje të dërguara, ishte një intervistë nga interneti, po personalisht ke patur fatin të takosh. Si ishte? Si të duk ty nga interneti. Shumë e thjeshtë. Dhe mua më është dukur, dhe me thënë, prisja një diva, realisht prisja një diva, prisja një vajzë, dhe me thënë që do të vinte me, ashtu si të shohim në skenë me ato performancat super sensuale dhe të fuqishme, ashtu e prisja edhe përballë. Ishte një vajzë e vogël, shumë e imët, shumë e shkafët, mu duk, dhe me thënë, një njeri të mersisht punëtor, një njeri që e kishte qarë rrugën e suksesit në kushte realisht shumë të vështira, dhe me thënë të shkosh në një shtetë si Greqia dhe të mos e mohojmë, dhe me thënë, gjithmonë ka pasur dhe nuk e di, tani gjërat kanë ndryshuar, po në kohën kur ajo ka shkuar dhe shumë shqiptarë të tjerë kanë shkuar në Greqi, absolutisht ka pasur paragjykime. Sidomos kur ti, do me thënë, nga një emigrante që, okej, të shohin si një njeri që të kanë hapur derën dhe po të strehojnë ti dele dhe zëvëndin e pare dhe je, po themi, artisti pop numër 1 në Greqi, në me thënë, imagjinon në Shqipëri çfarë lufte ka me njëri tjetrin, jo më në Greqi të vi dikush nga jashtë. Po mu duk shumë me vedishme për nga vinta, ku do shkonte dhe çfarë ishte duke bërë në këtë moment. Dhe ishte, do me thënë, një njeri fantastik. E shohin tek kanali Jonida Podcast? Jonida Podcast, është në YouTube. Një intervistë shumë simpatike. Po, do ta lë pak më gjatë Elenin, me që është e para, dhe që njerëzit kanë mundësi ta kuptojnë edhe të bëjnë subscribe në YouTube, të tjerat... Kush është i radhës? Të radhës nuk ta them dot se realisht nuk e kam vendosur. Më duhet një personazh që të ketë po kaq ekskluzivitet dhe kaq kuriozitet sa ç'kishte Eleni, që të mos kemi diferenca shumë të mëdha, por në përgjithësi ditë të them që podcasti nuk ka një domosdoshmëri kohore për kur do ta bësh intervistën apo do të kesh një intervistë për ditë apo çdo javë. Unë dua. Është vështirë për realizimin, për kamera, është shumë e thjeshtë. Për montazhin. Sot është çdo gjë shumë e thjeshtë. Domethënë mjafton të kesh bashkëpunëtorët e duhur, dikush unë marr përsipër të bëj intervistën, bashkëpunëtorët të tjerë marrin përsipër të bëjnë xhirimet edhe Dhe fitimet ndahen, ka fitime? Është një projekt i financuar nga Abi Bank. Dhe realisht Abi ke ca lek për neve. Jo, a më pyet e ka fitime. Do të thonë e çove vetë bisedën tek parat. Po jo, dua t'i falenderoj vetëm për një arsye sepse jo të gjithë janë të prirur të financojnë gjëra të reja. Domethënë në përgjithësi bizneset në Shqipëri, sidomos projekte mediatike nuk duan të rrezikojnë, duan ato gjërat kur janë në kulmin e tyre, dynden të gjithë aty për të qenë sponsor apo për të reklamuar. Dhe në këtë drejtim, do me thënë, Abi ishte një bashkëpunëtor fantastik. Dhe një vit do jemi partner. Edhe 2 i qove me këtë që sa po the. Po edhe 2. Jonida, më trego për pushimet tua, vazhdimësia, kur do të nisë datë eksakte keni përcaktuar? Për mbrëmjen, shohun. Për shohun, datë eksakte kemi vendosur një limit, diku nga fundi shtatorit, do me thënë kemi vendosur si objektiv që ta arrijmë, por do mundohemi të regjistrojmë disa programe për para se të jemi në transmetim, në mënyrë që të kemi mundësi të kurojmë të gjitha detajet. Mund të ketë në një shtyrje të vogël, sepse, okej, unë mendoj që nuk ka ndonjë domosdoshmëri që ne të fillojmë datën e parë të shtatorit, sepse nuk jemi një program tradicional i Top Channelit. Do të vazhdoj gjatë gjithë sezonit? Deri në fund të sezonit. Deri në fund të maj, qershorit, kur e kanë ato? Nuk e kemi mbyllur, kjo do të varet shumë edhe nga mënyra se si do të marketojmë, sepse është shumë e rëndësishme, dhe kur doja të shpjegoja pak përpara për bashkëpunimin me Top Channelin, unë nuk jam e punësuar në Top Channel. Ky është një bashkëpunim. Në me thënë, jemi bashkëprodhues të një programi. Në veten tënde, je në provë. Okej, po ndodh diçka. Në shumë prova. Erdhi? Kamerat. Erdhi nusja? Oh, po ndodh live. Jo. Will you marry me?
Kjo është diçka fantastike. Po ndodh live një propozim martese këtu në plazhin e Drimadhes. Unë dua t'i bëj fotot edhe në Instagram për... Unë nuk e kam celularin. Okej, kjo është live. Po ndizem fshek zjarret, nuk e di... Wow! Kjo është magjike. Kjo është magjike. Kësa i them magji. Fantastike, u emocionova. Jemi gjithë emocionuar, me siguri ata që po ndjekin live në këto momente Edicioni Veror janë gjithashtu. E shef si të presim ne këtu. Gjithë dashuri. Shumë e bukur, shumë e bukur. Kjo që nga fantastike, është gjëja më e bukur që kam parë këtë sezon. Uroj të kemi kështu ngjarjesh në vazhdim. Nuk e shoh pa goca po qanë, Eni. Edhe është normale. Gazetari Agenta Hodo nesër do të vi me një speciale të gjithë historisë së tyre. Ne kemi pikasur rastësisht në plazh për të ta shpjeguar me pak fjalë. Për Gjoni biseda që bëjnë ishte shumë e njerëzit në shezlong. Dje pati një stuhi, ne ishim gjithë në plazh. Një unaz një dyshek në formë unaze e mori era dhe ministri Blendi Klosi që ishte tek çadra e ngjitur, pa pritur u çua dhe ishte në kërkim të kësaj unaze. Kemi me video, do e transmetojmë nesër. Duke bërë notë e nxjerr unazën në breg, aty vjen një zonjë që duhet ishte vjera e djalit në fjalë dhe i tregon gjithë historinë. Kjo unaza, që është simbolik në plazh, nesër do të kthehet e vërtet, do të jetë një propozim martese i vërtet në plazh. Dhe ju ishit aty dhe dëgjuat gjithë histori. Sigurisht. Jeni me fat juve. Faleminderit, Jonida. Edhe shumë urime dhe suksese. I sa ti vitesh? Është i 6-ti. 6 vjet këtu. 6 vjet pinc, 6 vjet të çdo kanë verë. lënë pa karrike ty këtu, në këmbë. Plazhi e ka nevojën çik aktivitetin. Unë falenderoj shumë që ishe edhe më të mirat me familjen. Do të vija patjetër, faleminderit shumë. Ne do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi, na prisni. Jeni duke asistuar në një propozim martese live. Kjo është festa e këtij çifti që vendosën, ose më saktë mashkulli, i bëri një surprizë bashkëshortes së tij. Është një histori dashurie 13 vjeçare që u finalizua këtë mbrëmje e verë buzdetit dhe ju e pat live në Edicioni Veror. Nesër do të kemi një speciale. Ndërkohë, unë dua të falenderoj për mikpritjen për 6 vit radhazi Drimadhesin, Max Optika, Banakin, Gliça, Mirëqenia Brëndateje, Universiteti Katolik Zonja e Këshillit Mirë dhe Ring Center. Është momenti tashmë të shkojmë tek një vizitë, tek një inspektim në thonjza ose për të marrë disa këshilla në qendrën shëndetësore këtu në Drimadhes. Dua të theksoj se qendrat shëndetësore vit pas viti kanë patur përmirësime të dukshme si të stafit mjekësor ashtu dhe në shërbim dhe në cilësi. Në çdo plazh gjenden të tilla, kështu që siguria e shëndetit në ditët sidomos të nxehta është shumë e nevojshme. Merrni këto këshilla, rikthehemi pas pak. Ndodhem në qendrën verore shëndetësore të Drimadhes. Është shumë pranë Drimadhesin, mjafton të ecësh pa mbritur tek rreth rrotullimi, mund të gjendet shumë lehtë edhe qendra shëndetësore e Drimadhesit. Tu ka mjek profesionistë të cilët kujdesen për çdo lloj problemi shëndetësor, sado i vogël qoftë ai, mund të drejtoheni këtu dhe do të ketë njerëz që ju presin. Sot mua më pret Marina, e cila është mjekja e qendrës shëndetësore, për të na treguar më shumë se si kanë qenë këto ditë fluksi, vape dhe mbi gjitha se çfarë duhet bëjmë në rast se na ndodh diçka e paparashikuar gjatë ditëve të pushimit. Përshëndetje. Si e mos u çova lëviz. Marina ishte shumë e vështirë të gjehet të lirë. Është ora 5 tani, kur është që nis ai fluksi i pacientëve zakonisht i njerëzve që duan të vizitohen më saktë? Orarin e mbasdites nis në orën 7 e darkës dhe vazhdon fluksi dhe në orën 10. Gjatë muajit gusht kemi pasur dhe më fluks natën.
Të rrasim urgjencën besoj në çdo orë dhe të ofron ndihmën e shpejtë apo jo? Ne punojmë nga 1 qershori deri në 15 shtator, 24 orë, kemi dhe shërbimin autoambulancës 24 orë. Është një qendër verore shëndetësore. Po, është një qendër verore shëndetësore. Neve për rastet e urgjencave madhore kemi vetëm stabilizimin e parametrave jetësor dhe më pas i transportojmë në spitalin rajonal më të afërt. Goca ka ardhur me simptoma tipike të një gastroenteriti që shoqërohet me të vjella, me bark, me nauze, me marrje mendje dhe me një temperaturë subfebrile deri në 38 gradë Celsius. Ka ardhur për të marrë rikthimin, që quhet ndryshe në gjuhën popullore serume. Pasi ka 2 ditë me këto simptoma dhe nuk janë stabilizuar. Dhe në rast se kjo gjendje përkeqësohet, si funksionon? Çohen në spitalin e Vlorës? Jo, trajtohen këtu, janë gjendje që mund të trajtohen këtu. Nuk është shumë e rëndë, themi është një viroz jo shumë e rëndë. Jo, është një viroz shumë e përhapur. Edhe gjatë jugut të Shqipërisë kjo viroz mund t'i gjesh në spitale, në qendrat shëndetësore, janë të shumë pacientë që kanë këto simptoma. Pasi virusi që shkakton këto simptoma favorizohet të rritet në mjedise me temperaturë të lartë. Infeksioni i veshit. Ju me çfarë trajtoni? Gjë e parë. Besoj kam përshtypjen diçka që mund të gjejmë edhe në farmaci apo jo? Medikamenti i vetëm që kemi këtu për momentin është alkooli borik, por nëse dhimbja persiston, unë i këshilloj të bëj një vizitë specializuar te mjeku urolog. Patur dhe raste akrepash? Ka pas pacient me. Çfarë të ndodh nëse të pickon akrepi? Nga referimet e pacientëve thonë që ndjejnë dhimbjet e këmba, pirje dhe ne kemi ndihmën e shpejtë. Zakonisht bëjmë 2 ampulla venoze. Plus edhe adrenalinën subkutane përdorim vetëm në raste kur situata është e pamenaxhueshme. Në rastet kur pacienti ka kaluar një ditë dhe mund të vijë dhe të thotë që më ka pickuar akrepi apo në një insekt, nuk e kryejm si procedurë, vetëm në raste që ka vështirësi të madhe në frymarrje. E vetmja gjë që mund të bëj pacienti është të vendosë akull, që të mpisë zonën, që mos të ndjejë shumë dhimbje në zonën e pickuar. Pastaj për pjesën tjetër duhet menaxhimi spitalor ose këtu në qendër shëndetësore, që ne e sigurojmë, domethënë. Cili ka qenë rasti më i rëndë që keni hasur gjatë këtyre ditëve? Rasti më i rëndë kanë qenë një arrest kardiorespirator dhe infarkt të miokardit që janë shoqëruar në spitalin e Vlorës dhe më pas spitali i Vlorës i ka menaxhuar duke i dërguar në Tiranë. Për shkak të vapës? Mendoj që vapa, njerëzit që janë me sëmundje zemre ose kardiopatët përkeqësohen, sidomos edhe ushqen edhe hanë më shumë se ç'duhet. Dhe këto gjëra ndodhin pas periudhës së drekës, në orën 3-4, që pasi ka ngrënë, ndodhin problemet me zemrën. Kanë qenë zakonisht mosha të mëdha, 60 vjeç. Kjo është EKG-ja, siç mund ta shikoni. Këto janë lidhjet që bëhen. 2 në duar, 2 në këmbë dhe 6 janë në kraror. Funksioni që ka paraqet për gjitha llojet e problemeve kardiake, që nga më i rëndi që është infarkti, arrestet kardiake, takikardit. Si po ecën gjendja e pacientes? Për momenti pacientja po merr rikthimin, ka një temperaturë 39,1 do 39 është rrezikshme kur temperatura është 39? E rrezikshme nuk është nëse merr antipiretikë siç është paracetamoli apo ibuprofeni. Vajza tani do marri perfuzion me solucion fiziologjik dhe do jedhën dhe apotel, që është paracetamol që merret me rrugë venoze, kështu që do i ulet temperatura gradualisht dhe do ndihet edhe më mirë. Mënyra tradicionale për ta kuruar. Patjetër, në momentin që ke simptomat e diares dhe të vjellave, do vendosësh një regjim ushqimor që amerikanët e quajnë brat, që është banane, oriz, lëng molle dhe bukë të thepur. Këto 4 element, ushqim me pa yndyr, makaronat me pak yndyr, orizi me pak yndyr, janë më të përshtatshmet për të ngrënë në rast se keni këto simptomat. Dhe në përgjithësi, çfarë këshillon njerëzve kur shkojnë në plazh që të mos kenë probleme të ndryshme shëndetësore, duke nisur që nga viroza dhe deri tek alergjitë, çfarë është më e rëndësishmja për të konsumuar? Sa më shumë lëngje, jo lëngje me gaz, jo lëngje me sheqer, që të kenë edhe përbërjen e sodës. Të them vërtetën, gjë e parë që më shkon në mend kur shikoj serumin është helmim alkooli, cila është ajo që mund të bëjmë vetë për të parandaluar një pasojë më të rëndë.
të pim sa më shumë ujë, pasi alkooli ka shumë sheqer jo të mirë dhe alkooli këtu në Shqipëri dihet që nuk është i cilësisë më të mirë, kështu që shkakton shumë etje. Dhe duhet sa më shumë ujë që të pinë dhe në momentin kur ndihesh keq, duhet pish shumë ujë, sa më shumë ujë. Dhe gjatë procesit që je duke pirë edhe shoca apo dhe alkool, është shumë e rëndësishme që të pish ujë ndërkohë, ta shoqërohesh me një gotë ujë, të pish në mënyrë të vazhdueshme, sepse trupi kalon acidoze, pastaj të merret fryma, nuk mbushesh dot me oksigjen, janë këto pasojat e mëvonshme. Jemi përsëri bashkë pas këtyre këshillave nga mjekët që kemi këtu në qendrën shëndetësore të Drimadhesit. Ju falenderoj që keni qenë me ne, falenderoj sponsorat Edicionit Veror. Nesër rikthehemi, ndërkohë ju kujtoj se mund të na ndiqni në ritransmetim në orën 20:30 në mbrëmje dhe në 11:10 të paradites. Miru takofshim.